manierën bujtë më... Një aksident i rënd me pasoj vdekin e dy personave ndodhi pas ditën e kësaj të mërkure në fushkuqe të Kurbinit, ku një 60 vjeçar humbi drejtimin e një mjeti bujësor zetor, duke përfunduar në një kanal të mbushur me ujë. Si pasoj e aksidentit, ndëroi jetë shoferi zetorit, Smaili Ismaili, dhe pasagjeri 21 vjeçari cili punon të arat së bashku me 60 vjeçarin. Para prakish, dyshohet se dy viktimat në pamundësi për të dalë nga kanali janë mbytur, ndërsa dëshmitarët pohojnë se trupat e pajet janë nxjerrë nga banorët e zonës. Dulem, qunim në Belgjika për fest, një të fut, a ka viktima, po është a s'ka, u fut deri në mes në lucën luj, preku kamën e njënit, që ishte poshtë, ku poshtë gomame. Zitori ishte për mësë, i kështë zanë poshtë. Ata kishin dalë nga shpia, e po shkonin këtoka me punu. Qunim ishte punëtorë, e punëtorë i halëgji. Që punon e mertën punë kë... Kështë nga zona këto? Ja, nga Mirdita, Mirditor më rëgjë. Ndër të tira, dëshmitari pohon se zetori kishte zënë poshtë dy viktimat, të cilët e kanë pasur të pamundur të dalin nga kanali. Policia e Kurbinit mbërriti me njëherë në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e plot të rrethanave të aksidentit.